Po fillojmë me recetën. Së pari na nevojiten kavanoza të vegjël. Kto janë nga 720 ml. Tash vazhdojmë dhe përgatisim recetën. Secilit kavanoz i hedhim nga një lugë të gjellës kryp. Shtojmë sheqerin. Gjys lugë të gjellës me sheqer. Secilit kavanoz gjys lugë të gjellës sheqer. Kto shtojmë uthëllë. 5 lukë të gjellës, uthull, salate, 9% ose kachë, sa po e shikoni këtu. 5 lukë të gjellës, uthull. Në së cilin kavanoz njët, tash në varet së kavanoza keni me përgatit, shtojmë vajin në së cilin kavanoz, shtojmë nga 3 lukë të gjellës vaj, pastaj e përzi mirë edhe tash shtullim pak hudhër. një kok hudhër për të përgaditur dy kavanoza, Shë në tigan hedhim pak vaj, për a përsësh dy lukë të gjeles ose tre lukë të gjeles në fillem, nëse do të ketë nevoj, do t'i shtojmë për apë. Shtull tash në nevojiten specat. Specat që kena me i përgadit janë këto specat e gjatë. Specat duhet të jenë të pjekur a mirë. Kështu, çfarë do lloj speca mundeni me përdor djeg ose pa djeg? Krenë varet që është doni me i përgadit jo. Specat si që po e shikoni, po i vendojmë kështu në tigan për t'i skuqur. Specat të gjatë, pra specat të gjatë, vërtet kjo dërshi bëhet shumë e mirë, edhe i lom që të skuqen kështu në një temperatur të shpejt, që më shpejt pra të skuqen dhe të zbuten. Dhe si që po e shikoni, pasi që kanë fillu me marë në ne vazhdojmë edhe drejt i hedhim në kavanoz. I lëm ashtu, dërsa të vazhdojmë me spejcat e tjerë, e pastaj pra i shtypim që të mund më let pra kavanozit të mbushet. Pse po e bëjmë këtëve prem, kështu të nxejta pasi që nuk ka nevoj pas taj me i zi kavanozat, sepse vakumi do të kryuhet vetë. Nëse përdo pra speca kështu pak të trosh, do t'i len pak që të skuqen pak më shumë, sepse speca të holë më shpejt do të skuqen, këto janë speca pa djekë, pra ndaj edhe do t'i lo pak më gjatë pasi që t'i largoni nga t'i goni, pra i leni veç pak, ashtu në kavanoz, edhe me një herë do të lakohen vetë, kështu do të ambushim kavanozin plot. Ndërmjet do të hedhim hudhër, një kokë hudhër për këto dy kavanoza. Kështu pra vazhdojmë edhe imbushim kavanozat plot. Si që pot pra specat vetëm se në vaj, po i përgojmë pra, jo nuk i kam hedhur pra asgjë tjetër, vetëm vaj. Dhe tash po mundona kështu duke i shtyp pra që të mbushim kavanozin me më shumë speca, por nëse i leni pak, si që pot, atëherë më letë, pra këto pak fillojnë zbuten edhe më letë palohen. Si që po e shikoni, ujin specat e lëshojnë tash ashtë vetë dhe ju del mbe, po në qofë nuk ju del, do t'ja shtoni vajin që kam bet, edhe do t'i ja shtoni uj të vluar. Pra, në qofë nuk ju del uji, atë herlirish pak uj të vluar val, mundin e me ashtu të shies. Pasi i që i kemi mbush kavanozat mirë, tash vazhdojmë edhe i mbyllim mirë, i shtërëngoni fartë, mos t'ju marin air do i lëkundim kështu edhe kena me ilan kështu për mbës. Ofër njëra tjetërës që të rrinë më nëzet edhe të bëhet vakumimi i të pra. Me njëherë nuk i leni me prit, drejt edhe i mbulane. Kështu i leni dhe risa të të vakumohet pas ta i kontroloni a janë vakumuar ose i jo. Kjo ishte receta që kisha përgaditur për ju. Me receta të reja, shihemi së shpejti. Mirë mbejtë që.